duke qenë shembull suksesi dhe lider në industrinë që përfaqëson, çdo brand e ka rrugën e hapur. Por Vaz Group nuk ndalet me kaq. Kjo kompani është pikërisht shembulli që të gjithë reputacionin nuk e le si thjesht një fjalë të mirë, por e kthen në vepra konkrete. Jemi tashmë në momentet e festës, është pikërisht në Sarajevë, lokacionin në cilin ndodhemi, për të përuruar dhe për të festuar hapjen e zyrës së Vaz Group. Është pikërisht zyra e Vaz Bosnia Herzegovinas, aty ku kemi të ftuar edhe shumë agjenci reprezentativa apo personat përgjegjës të agjencive të ndryshme, të cilat do të jenë partnere të Vaz Group. Është kjo një prej zyrave të shumta që Vaz tashmë ka në hartën e botës dhe të cilat do të vazhdojnë të zgjerohen akoma edhe më tej dhe do të shkojnë distanca edhe më të largëta. Së bashku do të zbulojmë se çfarë kanë për të thënë njësër figurash të cilat kanë marrë pjesë ditën e sotme. Vaz Bosnia Herzegovina është zyra e re që I shtohet lokacioneve në hartën e botës në logon Vaz. Kemi më shumë se një vit që studojmë tregun e Bosnjës dhe sot kemi patur ditën oficiale të hapjes aktivitetit. Janë më shumë se 100 agjenci që kanë respektuar thirrjen tonë dhe në këto 3 ditë që kemi qenë në Sarajevë kemi parë një interes të jashtëzakonshëm të agjencive të udhëtimit të cilat kanë shprehur dëshirën e bashkëpunimit dhe na kanë vënë një detyrim shumë më të madh për të kuptuar që këtu është një market shumë I mirë dhe shumë I hapur dhe kjo është qëllimi jonë, atë që bëjmë në Shqipëri, në Austri, në Dubai e kemi përcjell tani për agjentët e Bosnjë-Hercegovinë. Më datë 31 mars ishte dita e hapjes së zyrës së re në këtë shtet ku pritet të arrijen sukseset e radhës së këtij brendi lider në fushën e turizmit. Mendoj që është shumë e rëndësishme hapja e zyrës sot për brendin e kompanisë. Natyrisht që Bosnia është një treg shumë I madh për neve, prandaj edhe sipas studimit tregut që kemi bërë, kemi vendosur të hapim zyrën tonë këtu, pasi e shohim potencial shumë të madh. Nuk është e lehtë, po nuk është e pamundur. Kur hyrja në tregun boshnjak të një kompanie të tillë pritet me krahët hapur nga përfaqësues të tjerë të turizmit, çdo vështirësi zbehet duke nxjerrë në pas suksesin që ende pa filluar. Jam e sigurt që Bosnia është një treg që vërtet është I etur për platforma online dhe ka shumë nevojë për energji të reja, energji pozitive, ka shumë nevojë për dinamik çmimesh, për konkurrencë. Dhe për këtë jam e sigur që vazhdrimi do ketë suksesin e vetë dhe do ketë një share shumë të rëndësishëm në tregun e Vaz Tur Bosnjës. Duke mbajtur mbi shpatulla brendin e Vaz Group, kemi arritur të fitojmë suksese që në ditët e pare që Vaz Group është hapur në Bosnjë-Hercegovinë dhe jemi të sigur që do korim sukses dhe do jemi pa diskusim të suksesshëm edhe në zyrën e Bosnjë-Hercegovinës, ashtu si që kemi qënë edhe të suksesshëm në hapjet e zyrave në vëndet të tjera, ashtu si kurse Turqia, Dubai, Kosova, Vjena e të tjerë. Yeah, it's a great opportunity to have... Është një mundësi fantastike prezenca e Vaz Group në Bosnjë. Ne jemi të pozicionuar më së miri në tregun boshnjak dhe është një mundësi e mirë për të dyja palët, dhe për ne si agjenci dhe për Vaz Tours, duke shpresuar që ky do jetë një bashkëpunim I frytshëm dhe pas shumë vitesh. And hopefully many years after. First of all, I want to say that I'm very glad to be a part of Vaz. Së pari duhet të them që jam shumë I lumtur që jam pjesë e ekipit të Vaz Bosnia dhe Hercegovina. Unë jam përfaqësues I Vaz Dream dhe jam I bindur që do të sjellim një frymë të re në tregun boshnjak. Mundohemi maksimalisht të sjellim më të mirën për klientët tanë, ndaj besoj fort që do të sjellim ndryshim për mirë në Bosnjë. I am pretty sure that they are going to do their best as Jam e sigurt që Vaz Group do të bëjë më të mirë në industrinë e turizmit në Bosnjë, siç kanë bërë në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni dhe vendet e tjera. I kemi partner ekskluziv dhe kemi arritur suksese me ta në këto shtete. Për aq sa arrita të flas këtu me agjentët e turizmit, kuptova që janë më së të lumtur dhe të etur për të njohur më shumë lokacione të reja. Dhe veçanërisht Kemerin dhe Rixos Premium të Kirovën. Of course, Rixos Premium të Kirovën. It was a really good event because... Ky është një event shumë domethënës, pasi për 5 vite nuk kemi mundur të jemi në tregun boshnjak.
Pas kësaj periudhe dhe pandemisë, jemi tepër të lumtur që ndodhemi këtu. Prezantimi ishte fantastik, qoftë nga Vas Tour edhe nga ana e resorteve Kloja. Deri tani tregu bosnjak për ne ka qenë paksa I dobët, por tani e shohim situatën më pozitive, sepse do të jemi në kontakt të vazhdueshëm me agjencitë këtu. Ndaj jam I sigurt që do të na rriten rezervimet. Vas Group do të jetë në të gjithë botën me sa shoh, pasi deri tani janë krijuar 7 zyra vas në shtete të ndryshme. First of all, we are very lucky to have a new partner in Sarajevo. Së pari jemi shumë e fat që kemi një partner të ri në Sarajevo. Ne si partner të Vas Group dhe Alp Tours D jemi shumë të lumtur që kemi vite që bashkëpunojmë. Kemi një marrëdhënie të suksesshme mes Fortuna Travel dhe këtij brendi për turizmin në vendet e Ballkanit Perëndimor. E njohim zotin Enver Mehmeti shumë mirë dhe mund të themi me bindje që është një lajm I mirë për turizmin në Sarajevo. For Sarajevo and for our country. Një event I realizuar me më shumë se 100 partner dhe emra të rëndësishëm të industrisë së turizmit, ju bashkuan festës së Vas Group për të përuruar dhe festuar zgjerimin e lokacioneve gjeografike të kësaj kompanie, e cila është e veçantë për nga qasja që ka zgjedhur Rishtazi. Projekcionet e të ardhmes. Le të ndalojmë sonde në Bosnjë. Kjo verë është shumë e çuditshme. Jemi akoma në prag të papriturave dhe mbas zyrës së Dubai dhe të Bosnjës. Na takon të bëjmë një analizë dhe ndoshta stacioni do të jetë mbas verës. Do të zgjerohemi në lokacione, pra ky është premtimi. Pa diskutim, Vasi ka një objekcion shumë të qartë. Dhe normalisht ne kemi produkt dhe duke menduar që ata e bëjmë mirë, s'ka pse mos e përdorim, edhe këtë e kemi parë këtu se në gjithë tregjet ku ne jemi. Vas Group është një kompani udhëtimi globale me disa zyra si në Austri, Kosovë, Dubai, Shqipëri dhe së fundmi në Bosnjë. E cila përzgjedh dhe ofron me shumë kujdes pushimet më të mira dhe ekskluzivitetet të markave të njohura të resorteve si Rixos Premium Tech Europa dhe Gloria Resorts.